shkako ekstra nesër. Vaj 95 cent, krem kuzhine Mildenja, euro 49 cent, mish i bluar kilogrami 3 euro 79 cent, mish i fat kilogrami 9 euro 89 cent, risk mishi 59 cent, lën 2 litra 99 cent, biskota 99 cent, detergent për anë 49 cent, shampon për flok 79 cent, persil 7.5 kilogram 7 euro 29 cent, bluz për femra 3 euro 99 cent, pijama për femra 3 euro 29 cent, kaserol alumini 2 euro 29 cent, set të paper banjo 2 pjesë 3 euro 99 cent, Interax, ekstra lir, ekstra mir.